dhe ka plot shëmbuj dhe ka plot grafik që ilustrojmë të. Dhe nëse marim për shëmbuj kompanit më të mëdha globale që janë sot në botën e teknologjisë, do të shikojmë që pozicioni i tyre në treg është në proporcion 100% të drejtë me investimin e brendshëm të tyre për burimet e tyre njerëzore. Kush e ka ndërtuar këtë hotel, u e ka pas absolutisht problem që të bëjë më të mirën për të marë gjithë këto mallra nga importi, duke paguar për të krijuar këtë stab. Po pa diskutim, nuk ka menduar që në tjetën kohë të investoj tek njerëzit që do të mirëmbajnë këtë stab. Në planet e investimit të kompanive tona, ky komponent është në rastin më të mirë minimal dhe në rastin e përgjithshëm zero. Dhe pastaj ndërtohet hoteli, ndërtohet fabrika, ndërtohet infrastruktura për kace për një aktivitet caktuar dhe fillon kërkohen punëtorë. Nuk funksionon. Dhe pastaj është një dhimbje koke e përditshme, e vazhdueshme. Mjafton të takosh 5 minuta me çdo supermarket dhe përveç faktit që ankohen që nuk janë mirë ekonomikisht, se kjo është skema, kjo nuk diskutohet, me njerë do të fillojnë të tonë, skemi njerë. Vinë, ikin, vinë, ikin. Skanë. Kjo kërkon një adresim kulturor në atë parë, për të kuptuar gjithë që ashtu si bëhet plani për ndërtuar hotelin, bëhet plani për ndërtuar burimet njerëzore që do mbajnë hotelin. Ashtu si bëhet volumi investimit për gjithë shka ka hoteli nga muret tek dyshemet, tek krevatët, tek dyshekët, tek jastëkët dhe tjere tjere, duhet bërë dhe plani paralelisht që të filloj në ndërkohë që po e ndërton hotelin, të investosh që në momentin kur hoteli ka mbaruar, bashkë me jastëkët edhe me qarqafët, që jenë dhe njerëzit që ato materiale të shtrenjta që janë futur aty, të din ti menaxhojnë, ti mirëmbajnë dhe tjerë tjerë, dhe sigurisht të din ti harmonizojnë me kulturën e shërbimit. Thënë këto, ne jemi përgatitur të hymë në këtë fazë me një vit pilotimi, si që përmëndi zonës ministria, dhe unë nuk dua ti përsërisë, por duhet të prek një element. Ne nuk mund të presim që ndryshimi kulturor të ndodhë kur të ndodhë. Prandaj, që sot, punoj punëdhënësit e mdhenj, të gjitha biznesin dhe të Republikës Shqipërisë duhet të dinë që 1% e shpenzimeve të tyre totale do shkojë për këtë punë. Dhe ose do shkoj për këtë punë, ose do t'ju meret për këtë punë. Dhe do t'kryojmë fondin kombëtar të aftësimit, i cili do të mbështes gjithë të proces, duke mos e lënë thjesht në vullnetin e supermarketit, mbi një bazë sistemi kuotash dhe kontributesh që do të shkojnë për financuar pikërisht zhvillimin e kapitalit njerëzor.
si dhe gjithë këtë skemë të arsimit profesional dual. Tani, ende jemi duke diskutuar opsionet dhe natyrisht këtu është shumë e rëndësishme që të vazhdoj diskutimi që është hapur me kompanitë, por opsioni më i mundur është që ky 1% duhet të investohet për trajnimin në vazhdim të personelit dhe për pjesëmarrjen në këtë skemë të arsimimit dual. Shpenzimet e bëra në kuadër të pagesës së nxënësve që do të marrin pjesë në arsimin dual do konsiderohen shpenzime të zbritshme nga taksa. Ndërkohë që kush nuk do të futet në këtë proces, do duhet ta derdhë këtë si kontribut plus taksës. Pra, 15% taks, po. Mbi këtë 15% do të jetë një kontribut ekstra që sipas madhësisë kompanive, sipas madhësisë xhiros etj etj, që do shkoj nga 0,5 dhe 1% të shpenzimeve të tarifave vjetore dhe që do derdhet në fondin kombëtar të aftësisë. Sigurisht që fondi do të jetë një fond publik, por do të menaxhohet bashkë me përfaqësuesin.